Projektet infrastrukturore në pjesën e Maqedonisë së Veriut që duhet të ndërlidhin vendin me Shqipërinë dhe Kosovën po zhvillohen me një dinamik shumë të ulët. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski tha se po punohet vazhdimisht në realizimin e këtyre projekteve, por nuk saktësoi afate kohore se kur mund të pritet finalizimi i tyre. I pyetur për autostradën me Shqipërinë, Kovacevski tha se është një projekt afatgjatë dhe se problemi me këtë është historik. Sipas tij, sistemet e mëhershme politike qëllimisht kanë krijuar infrastrukturë që ndajnë dy shtetet dhe jo që ndërlidhin ato. Ai tha se pikërisht për këtë arsye 30 vite nuk është bërë autostrada me Shqipërinë, por këtë vit do të fillojë ndërtimi. Ние сега во моментов со министерот за транспорт и врски со неговиот колега од Албанија. Не тани моменталисти ме министрин транспорти дека лидеве дека колегуне тинга Шчиперија. Поновиме неш вендосен евенкалими та тарку фитарме Шчиперин. Сепсаи актуално што вендосен е лартесим биде таре штатчине 30 метра. А што ја амбарчели мист? Тани бам инфраструктура ќе тана лидме Шчиперин дека Булгарин. Сепсаи ата херке ми бар инфраструктура ќе тана дај да ја трандер лид. Да јо и таком брези тон ќе табоен. Сепсаи 30 вита аскуш нук деширонте та бан таутсострад дери на Шчипери. Хато вид, до то филоим пунимет пара аутострадан ме Шчипери. Sa i përket autostradës Shkublac, ku me vite po zgjat ndërtimi i 2 kilometrave të para, a i tha se pjesa e parë është në fazën finale, ndërsa pjesa e dytë është në fazën e projektimit. I shtom ke zavërshi projektiranje të togash kësë otvori tender dhe si izbede... Sa po të përfundoj projektimi, atëherë do të hapet tender për zgjedhjen e kontraktuesit. Këtë vit do të shpallet tenderi. Bëhet fjalë për pjesën me të vërtet të komplikuar dhe më të vështirë për ndërtim. Megjithatë, ne jemi të përkushtuar që ta bëjmë dhe atë. Shqipëria ka përfunduar pjesën e vetë autostradës me Maqedoninë e Veriut në vitin 2021, ndërsa Kosova në vitin 2019. Përpos afrimit të qytetarëve, këto projekte janë të rëndësishme edhe për zhvillimin ekonomik dhe turizmit.